Të dashur qytetar, në këto 8 vjet, të gjithë kemi provuar në një mënyrë apo një tjetër, se pushtetarët që kemi në krye e shëndruan Shqipërinë në vendin e shkretuar dhe të varfëruar për shkak të qeverisjes më të keqe ndonjëherë të këtyre 30 viteve. Qeveria më e keqe në historinë e Shqipërisë, po fatkeqësisht qeveria më e korruptuar. Korrupsioni, babzia, pangopsia e ka shëndruar qeverinë e Ramës dhe njeriu e tij Erion Veliaj në veglën absolute të mafjas. Historia është përsëritur dhe po përsëritet. Pas Emir Tahirit, në rrjetën e antimafjas italiane, ka rën as më pak as më shumë, por Erion Veliaj. Përgjimet tronditse që janë publikuar nga media Ora News këto ditë, konfirmojnë dhe dëshmojnë se Erion Veliaj dhe Edi Rama po e përdorin Tiranën si një lavatriçe për të pastruar paratë e pista të mafjas. E bëjnë këtë, si pas dëshmive, duke marë 20% e fitimit.